Qyteti Kumanovës për të 5 ditë me radhë nuk ka ujë të pishëm. Zyrtarët e ndërmarrjes publike ujësjellësi dhe qytetarët janë në pritje të rezultateve përfundimtare të mostrave të marra nga qendra e shëndetit publik. Afatet ligjore janë vendimtare dhe kërkohen 3 analiza vijuese të mostrave të marra nga vende të ndryshme. Rekomandimet e bëra nga autoritetet është që uji të zihet dhe të përdoret si teknik deri në konfirmimin përfundimtar nga qendra e shëndetit publik. Drejtori i ndërmarrjes publike ujësjellësi, Oliver Stojmanovski, ka theksuar se sipas procedurave ligjore, rezultatet e 3 analizave të njëpasnjëshme të mostrave të marra nga 10 lokacione në përqytet duhet të marrin të martën deri në ora 14. Ai shtoi se edhe sot do të merren mostra nga 10 lokacione për analiza kimike dhe mikrobiologjike, ndërkaq ekipet e qendrës së shëndetit publik kanë marrë rezultatet e para të enjten, të dytën, të premten dhe të tretën të shtunën. Çdo analizës gjatë 48 orë. Edhe nga Spitali i Përgjithshëm i Kumanovës informojnë se deri në rezultatet përfundimtare, pacientët do të dërgohen në klinika dhe spitalet e Shkupit. Nga informacionet e deri tanishme, 8 objekte të qirdhës Angel Shajce dhe shtëpia e moshuarve kanë ujë të pishëm që është blerë nga 2 institucione. Të dielën, përveç gjendjes së ujit dhe testimit të turbullirës, ndodhi edhe një defekt i madh në tubacionin kryesor para shkollës fillore Koço Racin, i cili la pa ujë banorët e lagjes Zelenrit. Për ndryshe me 21 maj të këti viti, institucionet kompetente ka njoftuar opinionin se uji ka qenë i turbullt dhe i papishëm për shkak të rreshjeve të dendura të shiut dhe breshëri që ranë në Likov.